Çështja e detit mes Shqipërisë dhe Greqisë, e cila për vite mbeti një burim tensionesh, mes dy vendeve mori sot një kthesë të papritur, ndërsa palët njoftuan se kishin rënë dakord që zgjidhjen ta besonin një mekanizmi ndërkombëtar. Kemi rënë dakord që këtë çështje ta trajtojmë në instancat ndërkombëtare. Së bashku, Shqipëria dhe Greqia do t'i drejtohen drejtësisë ndërkombëtare për të vendosur pikat mbi i në bazë të ekspertizës dhe në bazë të drejtës ndërkombëtare të detit. Për shefin e diplomacisë greke Nikos Dendias, zgjidhja do të jetë e dobishme për të dy vendet, duke theksuar se kishte dëgjuar me interes të lartë dakordsinë e zotit Rama që zgjidhja do të ketë sipas konventit e OKB-s, të cilën të dy vendet e kanë nënshkruar, ai shtoi se ishte shumë i lumtur që ishte rënë dakord që së bashku ta kalonin këtë çështje në gjykatën e Hagës. Ideja e një zgjidhje përmes një arbitri ndërkombëtar u hodh publikisht nga kryeministri shqiptar gjatë një vizite në Athinë në muajin shtator. Për shumë vite çështja e kufive detare mes dy vendeve mbeti i pasgjidhje që kur marrveshja e arritur në vitin 2009 mes qeverive të atëshme të dy vendeve u rrëzua nga gjykata kushtetuese shqiptare, e cila e cilësoi atë në shkelje të kushtetutës dhe normave ndërkombëtare që rregullojnë çështjet e detit. Vendimi nuk u gëlltit nga Athina, e cila për një kohë të gjatë këmbgulli për t'u rikthyer asaj marrveshjeje, por në vitin 2017 palët rënë dakord të rinisnin bisedimet në kuadër të një pakete çështjesh që të dy vendet do të duhet të zgjidhin mes tyre. Bisedimet u ndërprerën me ndrimin e qeverive dhe ardhjen në pushtet të kryeministit Kyriakos Mitsotakis. Tani të dyja qeverit kanë rishpëruar angazhimin për zgjidhjen e të gjitha çështjeve të mbetura pezull. Edhe vendimi i sotëm sipas ministrit grek mbështetet në qëndrimin e të dyja vendeve për zgjidhjen e çdo divergjence që mund të kemi. Kryeministri Rama u shpreh se ndërsa kjo çështje do të jetë në diskrecionin e drejtësisë ndërkombëtare, palët do të fokusohen te bashkëpunimi ekonomik, ai rajonal dhe te njerëzit, dhe të bëhet më e mira për qytetarët, u shpreh zoti Rama duke bërë të ditur se edhe për një tjetër temë të ndjeshme, atë të ligjit të luftës që Greqia mban ende formalisht në fuqi ndaj Shqipërisë, është në një diskutim shumë pozitiv. Dhe që së shpejti unë kam shumë besim që do të përfundoj në mënyrë pozitive, që është heqja e ligjit luftës. Nga ana e tij, ministri grek cilësoi ligjin e luftës një anakronizëm, duke u shprehur i sigurt që kjo çështje do të zgjidhet së bashku dhe se kishte kënaqësinë ta thoshte këtë nga Tirana. Por profesori shqiptari të drejtës ndërkombëtare dhe relatori i çështjes së marrëveshjes së detit me Greqinë në vitin 2009 në gjykatën kushtetuese, Xhezair Zaganjori, tha zërit Amerikës se një lëvizje e tillë është e mirë, por se i duket e parakoshme dhe se është shumë shpejt për të nisur një procedurë të tillë. Ai sill shembullin e mosmarrveshjes mes Kroacisë dhe Slovenisë, ku dërgimi i çështjes në një gjykatë ndërkombëtare kaloi përmes referendumit në Sloveni dhe parlamentit në Kroaci, sepse sovrani duhet ta dijë se pse bëhet fjalë, cilat janë pretendimet konkrete të palëve dhe ku e pse lind mosmarrveshja apo konflikti mes tyre që shtron nevojën për të shkuar në një mekanizëm ndërkombëtar. Shprehet zoti Zaganjori. Këtë do shpjegon ai, kërkon në fakt dhe vetë gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, pra gjykata e Hagës. Ajo duhet të ketë marrëveshjen mes palëve për gjykimin e konfliktit, ku të përcaktohen qartësisht pozicionet e palëve, si dhe pyetjet konkrete të cilave ajo duhet i kthejë përgjigje. Përndryshe, në vizon profesor Zaganjori, nuk ka se si ta pranojë kërkesën e tyre. Ajo nuk është dhe nuk mund të jetë një instrument për të shkarkuar ngarkesat politike e patriotike apo konfliktet e brendshme dhe të jashtme të palëve. Zoti Zaganjori është i mendimit se duhet bërë qartë ku qëndron problemi dhe ku dallojnë palët në qëndrimet e tyre, e nëse nuk ka rrugë tjetër, ky interpretim i ndryshëm i konventës me marrëveshje mes palëve i paraqitet gjykatës. Nga ana tjetër, duhet ditur se për cilën hapësirë detare bëhet fjalë, thekson ai, pasi sipas tij është e diskutueshme çështja e shelfit kontinental dhe zonës ekonomike ekskluzive, por jo ajo e ujërave territoriale në zonën e kanalit të Korfuzit. Për këtë çështje, thekson ai, besoj se flitet qartësisht dhe në vendimin e gjykatës kushtetuese. Për zyrin Amerikës, Armand Mero, Tiranë.